Tekniku i Skënderbeu Stanislav Levi është prerë i kënaqur me mënyrën se si skuadra e tij e interpretoi sfidën e parë të vlefshme për turin e dytë të Champions League kundër Debrecen. Koçarët jashtë çdo parashikimi ndaj një kundërshtari të fortë në letër jo vetëm që fituan 1-0, por kishin mundësi të shumta për ta thelluar rezultatin. Gjithsesi, kampionët në fuqi të Shqipërisë duhet të jenë edhe 90 minutat e fundit kujdesshëm nëse duan të vazhdojnë më tej ëndrrën evropiane. Ekipi interpretoi mjaft mirë takimin, por jam pak i zgënjur që nuk arritëm të finalizonim mundësitë shumta. Ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm në ndeshjen e kthimit, pasi kundërshtari mund të transformohet në fushën e tij dhe mund të luajë shumë më mirë. Ndërkohë, trajneri kundërshtar Elemer Konda është shprehur i zgënjur nga skuadra e tij në këtë sfidë të parë, pavarësisht se është i bindur se takimi i kthimit do të flasë vetëm për Debrecen dhe mundësitë e kualifikimit janë të mëdha. Për rehabin e të gjithëve, lojtarët e mi hynë në fushë me emocionet të forta që ka ndikojnë në lojën tonë. Tani ne duhet të mendojmë ndeshjen që kemi për të luajtur në fushën tonë, ku dhe do na kthejnë lojtarët e tjerë. Jam i bindur se ajo ndeshje ka për të folur vetëm për ne. Takimi i kthimit do të luhet në Ungari të martën e 24 korrikut në orën 20 të mbrëmjes dhe do të drejtohet nga një treshe gjyqtarësh estonez me kryesor Kristo Tohver.